Për kejsimi pa pritur I detit, I rezikon jetën dy peshkatarve dursak të cilët I kishin hedhur rjetat në një distancë të afërt me bregun. Burimet policore saktësuan për Adrianet, se shërbimet e policisë kufitare të Durrësit janë njoftuar për rrezikun që u kanosej dy peshkatarve, teksa ata ndodheshin rreth 300 deri 400 metra larg bregut të detit. Dy peshkatarët me banim në Durrës të moshave 38 dhe 54 vjeç kishin dalë për të peshkuar me një mjet lundrimi pa motor, tip pedalo, kur papritur janë ndjerë në rrezik nga rrymat e forta në gjirin e Durrësit. Me një herë në drejtim të tyre u dërgua në mënyrë urgjente shërbimet e posaçme, të cilat më pas me mjetin e tyre të shpejt lundrues u erdhën në ndim brenda pak minutave. I ndodhur në mëshirë të dalgve dhe pa motor, barka e vogël e dy peshkatarve dursak rrezikonte seriozisht mbytjen. Përgjatë gjirit të Durrësit dhe atij të Lalzit, numërohen afro 100 mjete të vogla lundruese, si pedalo, barka me rema apo sanal me motor të vegjel, me ekuipazh maksimumi 2 ose 3 veta, të cilat gjuajnë ujrat të cekta në kërkim të mbijetesës.